Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Kthim mbrapa tani më është 8:50 deri në antarësimin e Bashkimit Evropian. Në këtë mënyrë komentoi shefi diplomacisë së Maqedonisë së Veriut hapen negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian. Në një konferencë për shtyp, Bujar Osmani informoi mbi hapat me të cilat është rënë dakord me Bullgarinë. Bullgaria insistonte që ndryshimet kushtetuese të ndodhin para se të fillojnë bisedimet. Ne kishim qëndrim në fund bisedimeve. Kompromisi u arrit që në mes diku që të kemi hapësirë të përgatisim opinionin, deputetët, kemi numrat për të bërë ndryshimet kushtetuese dhe tani këtë po e realizojmë. Përderisa. Megjithatë, ministri i punëve të jashtme deklaroi me bindje se opozita në fund do të bëhet pjesë e këtyre ndryshimeve, pasi nuk ka arsye për të kundërshtuar. Unë mendoj që edhe VMRO-DPMNE nuk do mund të mbap peng të armën evropiane të vendit. Nuk kanë argument pse edhe ata në fund do jenë pjesë e këtij procesi. Para gazetarëve, Osmani njoftoi dhe premërimin e Zulfi Ismailit si ambasador i ri në misionin e fundit të BE-s në Bruksel, Viktor Dymoskit si ambasador në Francë, Zekir Amçilovic në Maltë të Zi dhe Jovo Manasjevski, ambasador në Ankara. Osmani pati dhe një parlamentim për trupin diplomatik që të dëshmojë për punën ose në të kundërt nuk do të vazhdojnë të qëndrojnë më në këto funksione. Rajoni. Majoranca i është përgjigjur me dy javë shtyrje kërkesës së opozitës shqiptare për heqjen e mandatit të deputetes Solta Gjaçka. Mbi këtë vendim nuk kanë munguar përplasjet mes deputetit të Partisë Demokratike Enkeled Alibeaj dhe deputetes së Partisë Socialiste Klotilda Bushka. Dhe për efekt të ngarkesës që kemi dhe për efekt të natyrës që kanë çështë janë dy kërkesa, do thoshim që maksimumi le të jetë janë fat dy javë. Dy javë vetëm mos janë bazë javësh të vini këtu dhe të thoni që jo po ka dhe ca materiale për të njohur, ca prova për të marrë, e me radhët. Kjo do t'ishte serioziteti edhe i parlamentit, po edhe për çështjet. Gjaçka akuzohet se ka konflikt interesi përmes bashortit të saj, si investitor strategjik. Banka Botërore paralajmëron recesion global për vitin 2023. Shkak janë bërë rritjet e normave të interesit, me qëllim uljen e inflacionit. Kjo pritet të pasojë me një shtrenjtim të kreditimit. Për më tepër të ndjekim kronikën. Rritja e normave të interesit nga bankat qendrore në botë mund të nxjisë një recesion global më 2023-shin. Paralajmërimi vjen nga Banka Botërore. Bankat qendrore kanë rritur normat e interesit duke vepruar sipas një sinkroni që nuk është parë në 5 dekadat e fundit për të luftuar rritjen e çmimeve, ka thënë ky institucion. Recesioni përshkruhet si kurje e ciklit të biznesit dhe përpasoj ka rënje të përgjithshme të aktivitetit ekonomik. Rritja normave të interesit e bën huamarjen më të shtrenjtë dhe kështu tentohet të luftohet rritja çmimeve. Megjithatë, një vendim i tillë i bën edhe kredit më të kushtueshme, diçka që mund të ngadalsoj rritjen ekonomike. Ky njoftim i Bankës Botërore vjen pas takimit të zyrtarëve të Bankës Amerikane të Rezervave dhe Bankës së Anglisë, të cilat pritet të rrisin sërish normat e interesit javën e ardhshme. Në Shtetet e Bashkuara dhe Mbretërinë e Bashkuar është regjistruar së fundmi niveli më i lartë i inflacionit në 40 vitet e fundit. Kjo situatë është rezultati i rritjes së kërkesës pas heqjes së kufizimeve për luftim të pandemisë së koronavirusit dhe pas shpërthimit të luftës në Ukrainë, e cila ka ndikuar në rritje të çmimeve të energjisë, naftës dhe ushqimeve. Prodhuesit në Kosovë përshëndesin vendimin e qeverisë për japjen e eksporteve të produkteve esenciale. Vendimi i mëhershëm i bllokimit të tyre shkaktoi shqetësim tek prodhuesit, të cilët kërkonin rishqyrtim dhe analizim të situatës faktike dhe shmangin e dëmeve të jashtëzakonshme dhe efekte zinxhir që ky vendim pati te ta. Shpresojmë që vendime të tilla të merren në konsult me vetë interesat e prodhuesve, por dhe duke analizuar holësisht efektet, thuhet në reagimin e klubit të prodhuesve të Kosovës. Bota. 7 persona u mbën jetën dhe 3 janë zhdukur nga përmbytjet masive në Anconat Italisë. Mediat italiane raportojnë për 4 viktima në Ostra, 1 në Tre Kasteli dhe 1 në Barbara, ndërkohë që 3 persona rezultojnë të zhdukur, mes tyre një nën me foshnjën e saj që thuhet se i ka marrë me vete furia e ujit dhe e baltës teksa ndodheshin në makinë. Shqiptarët vazhdojnë të zënë vendin e parë për largimet drejt Britanisë së Madhe. Autoritetet angleze thonë se numrat e mbërritjeve me emigrant, jo vetëm nga Shqipëria, janë shqetësuese. Ndjekim kronikën e vim. Vetëm këtë vit në brigjet e Britanisë mbërriten me varka të vogla mbi 29.000 persona. Në dy javët e para të shtatorit mbi 4.000 njerëz barkuan me 96 varka. Natalie Eplik, deputete konservatore për Dover, tha:
tani nevojit e të veprim për të shmangur humbjet e moteshme tragike të jetës në kanalin anglez, pasi detet do të bëhen më të fort e më të ashpër. Ndërka që ish sekretare e brëndshme Priti Petel, tha në dhomën e komunave pak ditë më parë, se shtetasit shqiptar përbënin rreth 60% të njerëzve që mbërrinin në mbretërinë e bashkuar, manje të vogla gjatë verës. Përveç shqiptarve më së shumti drejt Anglisë vinden nga Irani, Eritrea, Siria, Afganistani e të tjerë. Shqipëria dhe Anglia kanë nënshkruar një marrëveshje për dëbimin e migrantëve shqiptar pa letra dhe të atyre që janë përfshirë në vepra kriminale. Ëndra për një jetë më të mirë ka çuar jo pak shqiptar drejt Europës apo Amerikës. Gjermania, Italia apo Anglia janë destinacionet më të preferuara. Rruga e vështirë me kamiona apo trailera, si dhe manie e gomone, ka rrezikuar shpesh jetën e tyre. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.